Big boss, I got a big boss. Oh, like the song. Oh, we got gas, gas. Hot of buzz. Hey, how's your mouth, son? Scratch it. Big boss, I got a big boss. Salek doso. 2000 lek. 2000 lek. Ita cedek se me ai, e me ai maimun ai joran, e me ai me ai dovam me bun goj. Salek jam to. Ati jam 5000 lek, nuk e te goje kit to. Kush është këtu, skeleku? Ka vdek ky skeleti. Ka vdek, ha? Po kush është? Kjo dësmore, kjo ka gëtë flamurë në vlorë. Po kush është? Kjo është Ali Qimali, ka gëtë flamurë në vlorë. Ka vdek i shkretë, ja? Gjënof. Iga dhe tje, bajnë munë. Po ti së më themu të bovë zoti marë. E ti të bovë zoti marë, iga me gjitha te. O i da ku së... Ku dhe... O i da ku së këtë në basë... Ma bruna për ti. Ti ti këndon ti. U këtë e ma bukur. O ka në në shpijet, ka në në gjanë. O ka në në zëmë, o të shumë të dërë.